Njërë, sërish tha një të pavërtet. Në është votuar gjithmonë sipas rregullores me elektronik, edhe për nenet veçanta, siç votohet gjithmonë me karton. Po, kështu është e vërteta dhe kështu ka ndodhur. Atëherë, kalojmë tek njoftimet. Mirë, mos bërtisni, ju lutem mos bërtisni. Po, zonja Zhupa, keni fjalën. Se ku flasun e di unë. Zonja kryetare, keni shkelur rregullore në parlamentit në mënyrë të vazhdueshme. Si seancën e kaluar, si këtë seancë, duke i mohuar të drejtën deputetëve të opozitës, për të zhvilluar një mocion me debat me kryeministrin e Shqipërisë për një aferë që nuk flet vetëm Shqipëria, po flet e gjithë bota. Në vendet e gjithë botës ka njohur njerëz korruptuar. Në vendet e gjithë botës kanë tradhtar. Por ajo që ndodh me Shqipërinë është që ne kemi një tradhtar të korruptuar, një tradhtar që ka cënuar sigurinë kombëtare, një tradhtar i cili na ka vënë në dyshim aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me partnerin ton strategjik, një tradhtar i cili na ka vënë në rrezik stabilitetin ton si shtet partner i NATO-s dhe një tradhtar të korruptuar, sepse korruptoi dhe dha parat që vjedh nga shqiptarët për të bler lobim, për të goditur opozitën e këtij vendi, për të pasuruar oligarkët që vetë shihet mbas tyre, për të bërë biznes me rusët, me deripaskën, të cilët ne, si vend i cili kemi marrë përsipër të njëjtat sanksione për luftën në Ukrainë, duhet që sot mos i trajtonim si investitor strategjik. Duhet që sot deri paska mos të rezultonte në ÇKB si aksioneri kompanive shqiptare. Ku e keni kryeministrin Rama ju që t'i japi shpjegime për gjitha këto që kërkon opozita? Ku e keni kryeministrin ju promocionin me debat? Ku fshihet? Cila është kjo flamë që e ka zënë, që e bën të pi kafe në zyrë, por nuk vjen dot në parlament të japi shpjegime para qytetarëve shqiptar se si ai një tradhtar i korruptuar ka arritur që vendin e Shqipërisë, që emrin e Shqipërisë ta baltosi në mënyrën më të pështirë të mundshme. Ne jemi shqiptarë dhe ne na dhimbset Shqipëria, ne na dhimbset ky vend dhe duam që tradhtarin e korruptuar ta sillni këtu, të përballet me opozitën, të përballet me të vërtetat, na tregoi të gjitha takimet 14 herë përmendet në akt akuzën e ngritur nga juria e madhe në SBA dhe të vi të plasi këtu. Për miqtë e ti shqip apo anglisht, për miqtë e ti rusisht apo shqip, le të vi e dirama këtu, sepse ndryshe seancë normale nuk mund të ketë. Nuk mund të ketë seancë normale. Zonja Zhupa, kjo nuk është po që të lutem, ju heq fjalën. Zotin Albati, Zotin Albati, po, Zoti Balla, Zoti Balla, fjala për ju. Ni.